Judita, sot në këtë forum të hapur të javës mbi ekonominë, fokusin do ta kemi tek procesi i ndërtimit, si një proces që do duhet të garantoj, siç po garanton dita ditës, strehim të ri dhe cilësor për familjet e goditura nga fatkeqësia e madhe e tërmetit, punësim masiv, siç po garanton për 27.000 persona që janë përfshirë në këtë program dhe që fal kantiereve të hapura të rindërtimit në të gjithë perimetrin e zonës prekur çojnë rrogën në familjet e tyre, si dhe një impakt të konsiderueshëm në një ekonomi të cënuar nga kjo kohë e mallkuar pandemi. Pas një diskutim që si të gjitha të këqijat që nuk vinë vetëm për keq, tragjedia e 26 nëntorit ka hapur një hapësirë të re për mundësira të reja dhe programi i ndërtimit ka ndikuar dhe po ndikon ndjeshëm në ekonominë tonë. Këto janë tre aspektet kryesore të këtij procesi dhe për të bërë një panoram të aktualizuar të procesit, po ja lë fjalën Ministrit të Shtetit për rindërtimin. Faleminderit, faleminderit kryeministër. Po kaloj për mbledhjen që i dedikohet një vit punë që nga fillimi punës në teren në shkurtin e kaluar, pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Po fillojmë me akomodimin e përkohshëm, si që shikoni kam një indeks të plot me çështje që mund t'i referohemi në detaje. Në dhjetor të vitit 2019 kishim 11.000 familje në çadra, 3.613 familje në hotele dhe 6.433 familje me bonus qiraje. Në sot që flasim, janë 13.325 familje me bonus qiraje, 680 familje në çadra, pra vetëm 680 familje në çadra, dhe ndërkohë, sot, për shkak të dinamikës të procesit të rindërtimit, për shkak të surprizave në teren, të rejave, apo edhe se në vetë vete ka qenë një proces i risht, i pashkelur, më parë, janë dashur 152 vendime qeverie për të strukturuar gjithë procesin. Janë sot 34 PDV, pra planet detyruara vendore në 11 bashki. Në janar të vitit 20 ishin vetëm 8 PDV, pra për të treguar edhe intensitetin dhe shpejtësim. Ndërkohë që me hapjen e platformës, e mbani mend kur kryeministri hapi platformën shtëpia ime, ku kishte edhe skepticizëm. Aplikimet e para kanë qenë modeste, ndërkohë që në dhjetor me hapjen, me rihapjen për herë të tretë të platformës së aplikimit shtëpia ime, janë 70.000 aplikime edhe për shkak të besimit të rritur nga muaj në muaj, pra nga fjalët dhe premtimet e një qeverie deri tek veprat
dhe veprat në teren dhe fjalët e dhe fjalën e mbajtur. Sigurisht që un kam bërë një, po nuk do të ndaloj, një grafik të procesit të prokurimit për të treguar se si ka ecur procesi dhe me çfarë shpejtësie në të dyja njësitë zbatuese. Ndërkohë në slajdin që shikoni më pas, kemi dhe në shkrimin e marveshjeve, në 2 qeshor 20 kishim vetëm një marveshje, kishim një projekt strehimi, një bashki pra në Kurbin 25 milion, sot praktikisht ne kemi 285 milion euro të gjitha grantet gati të angazhuara në përmjet marveshjeve. Janë 295 milion euro grant dhe 853 milion janë hua. Huat sigurisht janë në bazë të nevojave dhe kapaciteteve fiskale të qeverisë. Janë disa hua që janë në përfundim dhe disa janë në negociat. Ajo që vlen të përmendet edhe në aspektin social është marrëveshja në negocim e sipër me Bankën Evropiane të Investimeve, rreth 100 milion euro që ka të bëjë me një projekt politik që qeveria do angazhojë në lidhje me strehimin, gjë që unë nuk po e detajoj sepse në ditët që vijnë do ta detajoj vetë kryeministri. Ndërkohë që në datën 15 shkurt aprovohet në Rom edhe kredia shumë e butë prej 90 milion euro, është ndarë në tre shtylla, është Agjencia e Mbrojtjes Civile, është Bujqësia në kuadrin e rimëkëmbjes dhe Energjia po në kuadrin e rimëkëmbjes. Përsa i përket zbatimit të programeve, ne kemi filluar në maj me grantet e rekonstruksionit, në qershor banesat individuale, objektet arsimore, infrastruktura, për shkak të procesit të projektimeve, vlerësimeve, apo projekteve detajuara deri tek prokurimet. Banesat kolektive i kemi filluar në Korik. Një krahasim kohor, në 27 maj 2020 kemi filluar për herë të parë me grantet me bashkin e Shijakut për 1174 familje, 27 pallate ambientet përbashkëta, rreth 640 milion lek, ndërkohë që përsa i përket granteve, në dhjetor 2020 janë 32.631 familje përfituese nga grantet, 32.631 familje, 1.150 pallate dhe 14.120 milion afërsisht dollar. Zbatimi programeve, grantet për rekonstruksion janë të ndara në detaje, 31.550 përfitues DS1, DS3, DS1, DS3 janë nga dëmet e lehta deri në dëmet mesatare jo strukturore. Ndërkohë kemi 1000 sot që flasim, 1081 përfitues të DS4, DS5 në të dyja nën korsit e këtij programi, pra edhe për ato shtëpi DS4 që do të rindërtohen me projekte detajuara për shkak të dëmeve strukturore dhe deri tek grantet cash për ato familje që shtëpitë tyre për arsye gjeologjike, gjeografike nuk ndërtohen dot aty ku kanë qenë. Dhe deri më sot, pra është kjo shumë ka shkuar 2.84 miliard lek. Ndërkohë që në ambientet e përbashkëta janë 1166 pallate, 1166 pallate, 2.93, pra gati 30 milion dollar, 2.93 miliard lek. Përsa i përket objekteve arsimore, këtu edhe këtu kam sjell një retrospektiv kohore. Shkolla e parë është shkolla nga njësia zbatuese Fondi Shqiptar i Zhvillimit Derven në Fush Kruj në 11 qershor. Në 3 tetor është shkolla e parë në Bashkinë e Tiranës në Mangull Petrel. Dhe sot në dhjetor janë 160 objekte arsimore në 11 bashki. 69 kanë tjerë në punë, 35 janë Fondi Shqiptar i Zhvillimit, 19 bashki e Tiranës dhe 15 bashkimi Europian, sot që flasim. 25 shkolla janë të përfunduara dhe në muajnë shkurt mbaron një seri shumë e konsiderushme shkollash nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Përsa i përket banesave individuale,
Sërish këtu një retrospektiv kohore, në qershor filluam në Shijak me 677 dhe në Kavaj, 677 banesa individuale nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe 47 banesa në FARC Bashkia e Tiranës. Në gusht është ndërtuar, ka përfunduar banesa e parë në FARC dhe në dhjetor janë 2000 kantiere të banesave individuale, 1389 nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe 611 nga Bashkia Tiranë. Ndërkohë që në mes të pranverës do të kemi të mbaruara 1600. Ndërkohë tek banesat kolektive, në gusht kemi filluar me Tokin, pra me projektin e qeverisë turke në Kurbin, 524 apartamente, 400 parkime dhe gjitha ambientet shoqëruese komunitare që nga qendra komerciale dhe deri tek ambientet brashta komunitare siç referova pak më parë. Në dhjetor sot kemi 11000 apartamente të planifikuara, 27 kantier në punë, 24 nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe 3 poliqendra nga Bashkia e Tiranës, si dhe një toki siç ju referova. Në banesat kolektive në qershor ka qenë kantieri parë i Fondit Shqiptar të Zhvillimit në Thuman, në tetor kantieri parë i Bashkisë së Tiranës, poliqendra 5 Maj, dhe në dhjetor kemi 28 zona të miratuara, 11 kantiere në ndërtim, 9 Fondi Shqiptar i Zhvillimit, 2 Bashkia e Tiranës. Përsa i përket buxhetit, ju jeni në DNI, janë 28 miliard 2021 dhe një parashikim në afat mesëm, 6 miliard në vitin 22. Qeveria planifikon që në pranver të 22-shit t'i ketë fshirë nga faqe dhe dheut të gjithë dëmet e tërmetit të 26 nëntorit 2019. Programet janë siç i shikoni, një nga një, projekti më i madh, pra rindërtimi është projekti më i madh buxhetor, 28 miliard, 21.000 kantiere ndërtimi duke përfshirë dhe njësit individuale, 450 kompani që marrin pjesë. Këto ishin pra një përmbledhje e shkurtër e gjithë procesit të rindërtimit. Nëse do ketë pyetje, faleminderit kryeministër. Po, unë nuk po zgjatem, po ju kaloj fjalën për të bërë pyetjet. Elia kuptohet e ka fjalën e para, pastaj të gjitha koleget gazetare me radhë dhe pastaj çunat. Dhe kryeministër, përse duhet të votoj një intelektual që paguhet në par 1.6 milion lekë/vjetra dhe që ka parë në 23% dhe përse duhet të votoj ai në Zimbashën që ka qenë vetëm me 9% pagën e tij. E kuptoj shumë që ju sillni për taksën progresive për biznese, për furën e bukës që paguan në pak tashmë se 15 kaq në Tiranë, por flas për pagat, për rrotarët, jo për biznese. Pse duhet të votojmë Partinë Socialiste dhe ata kanë mundësinë të taksojnë më pak? Shumë faleminderit për pyetjen, edhe pse unë me thënë drejtën dhe e them shumë sigurisht, kam përshtypjen që është kohë e humbur të diskutojmë propozimet e Partisë Demokratike, pasi në tërsinë e vetë programi i Partisë Demokratike është si karakteri i liderit të Partisë Demokratike, i dobët dhe pa shtyllë kurrizore. Por, si të qoftë, vlen në parim, them, që t'i përgjigjem pyetjes tuaj, sepse është një diskutim parimor që ndan qartësisht rrugët dhe alternativat tona. Taksa e sheshtë është taksë për të pasurit. Taksa e sheshtë është taksë për
për t'ju dhënë edhe më shumë atyre që fitojnë më shumë dhe për t'ju marë shpirtin atyre që fitojnë më pak. Kjo është pak po e sigurt. Dhe faktikisht sot jemi në kushtet kur taksa jon që unë e quaj taksimin ndershëm dhe që konsiderohet si koncept taks progresive është qartësisht një taks që ka dhënë rezultat qoftë në aspektin e moralit shoqëror, qoftë në aspektin e të ardhurave për individët dhe për shtet. 23% që të cilët ju i referoni, kam dëgjuar, 23% që nga shumë është keq interpretim në fakt. Sepse 23% që nuk fillon në atë pikë ku ju referuat 1.6. Dhe kjo është fakt. Natyrisht që ne jemi të vetëdijshëm për nevojën që të bëjmë një ri shikim të progresivitetit për të ardhurat personale, me synimin që të jemi më të hapur ndaj nevojës atyre që janë jo në pjesën e sipërme fare të këtë ardhurat personale, po në atë pjesën që ju prekët, por kjo do të bëhet bazuar në e para bindjen se është koha për ta bërë dhe ne kemi këtë bindje, dhe e dyta do të bëhet pa asnjë lidhje me fushatën elektorale. Ne nuk duam që fushata elektorale dhe zgjedhjet të jenë një arsye për të dobësuar karakterin tonë, për dobësuar pikërisht atë që është baza e qeverisë sonë, që është filozofia qeverisë mbi parimin, që kush fiton më shumë duhet paguaj më shumë dhe kush fiton më pak duhet paguaj më pak. Por t'ju thënë tani pse ju bëni një keq interpretim dhe nuk është rasti këtu thjesht për ty Elia, po është rasti për të gjithë ata që bëjnë këtë interpretim, e kam dëgjuar shpesh dhe bëjnë gabim, sepse progresiviteti mbi të ardhurat personale ka një tjetër shtrirje. Unë po ja kaloj fjalën ministrit thjesht për të bërë një paraqitje shumë të detajuar në aspektin e korrektesës ndaj shifrave lidhur pikërisht me progresivitetin mbi pagën. Faleminderit kryeministri, ne kemi bërë një analizë të detajuar mbi të gjithë pikat e tash të quajturit program, po sigurisht do t'i referohem me fjalë korrekte, edhe për shkak të seriozitetit të çështjes. Pikë së pari, progresiviteti, siç u referua kryeministri, është në favor të klasës së mesme dhe gjithë shtresës që ka të ardhura më të ulta. Fakti i vërtetushëm, kollaj, tregon që nëpërmjet atij asaj, le të themi, shtyrje nga taksa e varfërisë, siç i referohemi ne taksës së sheshtë, tek progresiviteti, sot që flasim mund të numërohen 960 milion dollar të kaluara në duart, në xhepat e familjeve të klasës së mesme, ku janë
realisht 94.5% e të punësuarve. Taksa e shesht favorizon një pakic që ne asnjëherë nuk kemi qenë kundër, por sigurisht dhe një pjesë shumë e mirë e tyre, më duhet ta them, na kanë votuar, por në korrektes të programit ton, të filozofisë ton, të shtyllës kurrizore ton, praktikisht ajo pjesë e ajo shtres e të punësuarve dhe popullsisë do duhet të mbajë në kuriz një bar më të madhe fiskale se sa 94.5-95% e të punësuarve e shqiptarve. Dhe rikthimi taksës së shesht bën tre gjëra midis të tjerave. Ngarkon shtresën, pra klasën e mesme dhe pjesën që ka të ardhurat të ulta me më shumë taksa dhe liron dy grupe nga një shifër e konsiderueshme, duke përfshirë këtu, e mbani mend gjithë debatin për dividendin, un kam një pyetje retorike për të shpjeguar atë pikë të draft programit. Cila është arsyeja që nëpërmjet taksës së shesht gati 53 miliard lek, 530 milion dollar do duhet që të ikin nga buxheti, të ikin nga investimet për spitale, të ikin nga ndihma ekonomike, të ikin nga rindërtimi, që s'u fol asnjë fjalë dhe ky është një diskutim më vete, dhe të shkojnë në xhepat e kompanive të mëdha. Cila është arsyeja? Arsyeja është fare e thjeshtë. Praktikisht është filozofi e dy forcave të mëdha politike, njëra që e mbështet programin e vet tek mbështetje sociale, tek progresiviteti dhe një tjetër që fokusohet ke 3%. Gjithë ky diskutimi ndjes që e them për oligarkët është bolori politike, por ama kur kemi shprehjen karta kanta, letra vlen te letra, ju e shikoni që janë 530 milion dollar, 140 milion dollar gati në vit që ky draft program, që unë nuk e konsideroj program, i kalon nga qytetarët, nga buxheti, nga spitalet, nga betejë kundër pandemisë tek kompanitë më dha. E dyta që është sinqerisht kryeministri me lejen tuaj është për mua është habi e madhe, është ulja nga 24 në 18 e kontributit. Do të thënë për çdo profesionist, kjo do ishte një habi ekstreme edhe e pa kuadruar dot në shifra. Që t'ja u them fare thjesht. Kjo do të thotë që shqiptarët në një ditë mos kanë mundësi të marrin pension. Domethënë është një gënjeshtër, një tallje e madhe, një mungesë serioziteti ndaj shqiptarëve, me gjithë korrektesën që përpiqem të kem unë me këtë çështje serioze. Pra praktikisht e çon deficitin e skemës së pensioneve në gati 830 milion dollar, në gati 830 milion dollar, po shifrat i korrektojmë edhe me decime nëse doni, dhe prish komplet reformën. Pra në qofë se ju kontriboni sot, ju nuk jeni të garantuar çdo shqiptar që nesër të 623-650.000 pensionist të kenë të garantuar pensionin e tyre. Për te i kësaj, kemi dhe të gjithë heqjet e taksave, unë po ja u them me një gjuhë të thjesht, jam gati të përballem me ju dhe me këdo në detaje shifrore dhe analitike për çdo propozim të tyre, po ju them vetëm kaq, që ky program të funksionojë, që ky program të funksionojë do duhet të rritet ekonomia me 25% dhe të ardhurat me 25%. Dhe po ju them që në trajektore normale të rritjes së Shqipërisë që po japim dhe një hapësirë me 5% apo 5.5%. Praktikisht, Shqipëria falimenton në vitin e dytë të një mandati potencial, po të pa mundur të këtyre. Unë dy fjalë do t'i them për te i le themi korrektesës, seriozisht, është më kujtohet ajo platforma e dikushme e qeverisë dikushme të PD-s e partnerizuar me Sudën, me ne fitojnë të gjithë dhe pastaj humbet gjithë Shqipëria. Realisht. E dini që
do duhet të shkonte borxhi përtej 90%. E dini që do duhet të shkonte deficiti përtej 8 apo 9%. E dini që shtesë duhet të ketë në treg të financojnë operacionet e buxhetit dhe ata që 2-3 që marrin vesh aty, ata djemt, dhe jo sudja, 3.4 miliard ku do i gjenë? Ku do i gjenë operacionet? Si do financojnë operacionet? Nga do i marrin? Do prodhojnë aty kjo shqupi para? Ndjes po mungon serioziteti. Tani? Apo, të pagës për 23%. Dhe më kujtojnë kryeministri për pyetjen tuaj, 23% që praktikisht fillon aplikohet me një pagë 4 milion lek të vjetra. Dhe me kërkesë të kryeministrit, ne prapë po rishikojmë fashat, por në aspektin e progresivitetit, një pagë mbi 4 milion lek të vjetra, sigurisht që do ngarkohet në atë nivel dhe praktikisht optimalia është më e vogël se 23% për fashën mbi 1 milion 500 mijë të vjetra deri në 4 milion. Dhe përqindja duke u rritur shkon nga 8% e të punësuarve deri në 3% të punësuarve. Pra pyetja juaj ishte fokusuar në legitimitetin tuaj për 8 deri në 3% të punësuarve. Pra duke u ngjitur kategoria e pagës, duke u zvogëluar nga 8% në 3%. Pra ju pyetët për 8 deri në 3% të punësuarve, kryeministri ju përgjigj për 95% të punësuarve. Po edhe për korrektes ndaj pyetjes tuaj, ju referua edhe asaj page. Pra, faleminderit. Nuk ka 23% në 1.6, Elia. Se e kam dëgjuar këtë në mënyrë të përsëritur, është si shumë pasaktësitë e qëllimshme ose pastaj të pafajshme për shkak të përhapjes tyre që në 1.6 milion lek rrog filloga taksimi 23%. Kjo është pasak, se nuk po them gënjeshtër sepse nuk takon ty kjo fjalë, po ata që e kanë përhapur këtë janë thjesht gënjeshtar. Ose pastaj nuk din bëjnë asnjë llogari dhe është sipas rastit 7742 për qëllime thjesht politike edhe ta haj kush ta haj, domethënë kush ta besoj ta besoj dhe ta përsërisim sa më shumë që ta besojnë sa më shumë, po s'është kështu. Është krejt ndryshe. Megjithatë ne e thash jemi duke studiuar një ri vizatim, një ri shpërndarje në strukturën e progresivitetit për targetet personale për atë fashën që lidhet me shqetësimin tënd, por duke mos harruar që 23% që fillon kur rroga është 4 milion e lartë. Jo më poshtë. Sot që flasim. Po. Klesiana. Klesiana Mirë, Report Televizion. Duke qenë se jemi pikërisht edhe në këto diskutime dhe ju folët në fakt për ndryshimet të taksës progresive, sa konkretisht pritet të ulet taksa mbi të ardhurat personale? Dhe pyetja e dytë lidhet me konferencën e donatorëve, duke qenë se edhe për pak ditë mbushim një vit nga realizimi i kësaj konference. Nëse bëjmë një bilanc, sa para kemi marrë gjithsej dhe sa janë investuar nga këto para të marra? Faleminderit. Tani për këtë dytën unë do të të kërkoj ndjes, po ti duhet të rishikosh paraqitjen e ministrit se ishin të gjitha aty. Edhe në basi ta rishikosh, do t'i nxjerrësh dhe shifrat që kërkon, sepse nuk mund të përsërisim të paktën me ju që jeni këtu dhe që prezumohet që mbani dhe shënime, pa fundësisht njëta gjëra. Ato janë të gjitha në raportin që bëri ministri.
Për sa i përket taksës, ne nuk do të bëjmë asnjë lloj fushate me taksën. Ne thjesht do të vazhdojmë të përsërisim atë që kemi thënë që është fillim. Kush fiton më shumë, do paguaj më shumë. Kush fiton më pak, do paguaj më pak. Pik. Dhe duke qënë se ne jemi të akuzuar pafundësisht si si qeveria dhe forca politike që mbron oligarkët, si që quajnë, ne nuk do t'i lëmë në asim nërë 500 e 30 milion dolar, që t'jemi sakt, 530 milion dolar që të mbeten në xhepat e kompanive të mëdha apo të oligarkëve, siç i quajnë këta që me demek luftojnë me oligarkët. Kjo është pak poshtë e sigurt. Ne nuk do lëm 530 milion dolar që janë aty për të investuar në infrastrukturë, në shkolla, në spitale, në rritje pagash, në rritje pagash, në rritje pensionesh, e kështu me radhë, që të kthehen mbrapsh si që ndodhte për para sa ne të vinim qeveri dhe të rivendosnim këtë parim në bazën e qeverisjes, në xhepat e më të pasurve. Kjo është shumë e thjeshtë. Biznesi i vogël me ne ka zero taksë. Zero. Nuk e ka asnjë vend në rajon, nuk po shkojnë në Europë, se Europa as bëhet fjalë se i ka të larta taksat. Prandaj edhe bën shumë gjëra që këtu shumë kush i kërkon sa hapë mbyll syt duke harruar që në Europë gjysma e të ardhurave shkojnë për taksa, e për kontribute. Po, s'kemi këtu fare mundësi dhe asë nevoj të krasohemi me Europën. Ne krasohemi me rajonin. Asnjë nuk ka zero taksë. Biznesi vogël ka zero taksë. Zero. Dhe ka zero të vëshë. Deri në 100.000 dolar gjiro. E pa imaginushme vetëm pak vite më parë. Është bërë e mundur sepse kemi konsoliduar bazën e financave të shtetit. Dhe pjesa tjetër, deri në 120.000 dolar gjiro, e ka zero taksë e fitimit. Dhe ka të vëshë, kuptohet. Këta, çfarë propozojnë këta? Që t'ja u bëjmë 9% kompanive mëdha. E t'ju marim, e t'i edhe me demek, do t'ja bëjnë njërë thonë do t'ja bëjmë 1.5, pas t'ja do t'ja bëjmë 0.5, biznesit vogë, po pse? Për çfarë arsye? Për cilën arsye, do t'i vënë taks, apo që t'i vënë në kurriz prap nga e para taksidarët e kohës qepës. Ne jemi në fazën kur po i heqim komplet inspektorët nga biznesi vogël. Dhe biznesi vogël jo vetëm do të shlirohet, si që shliruar faktikisht, se s'është do të, kjo është fakt, nga taksa mbi fitimin dhe nga të vëshëja, por do shlirohet përfundimisht dhe nga vizitat të dera, për gjoba, edhe për rrushfete. Këta duhen të i këthejmë prapë. Po, lajmi i mirë është që këto janë të gjitha muhabete që do t'i marrë era se s'ka asnjë mundësi që ky lloj programi, që është në fakt një, si që thash, shëmbëllëtyre leadershipit Partisë Demokratike, karakteri dobët pashtyllë kurrizore, të mund të ketë shansë të realizohet. Jo vetëm sepse nëse do të vinin ata në qeveri nuk do t'i bënin këto, se janë të pabëshme, faktikisht, sepse falimenton shteti komplet, por se ata nuk do vinin në qeveri. Kështu që është bisedë që do ta marrë era. Por për respekt të pyetjeve, ne jemi këtu për të përgjigjur gjithmonë me atë mirë kuptimin që Elia do garantoj për
ekranin e vetë dhe për gjitha ekranet që tema e ditës nuk do na shkalohet. Po, Fiorella. Zoti kryeministër, kur do bëni publik programin tuaj qeverisës për mandatin e tretë, nëse do të bëni një, nëse do keni një të tillë, që zhvilletarët të kenë mundësi për të ballafaquar dy programet, ato të mazhorancës me ato të opozitës jashtë parlamentare. Faleminderit. Qytetarët e kanë shumë të thjesht, duhet ballafaqojnë karakteret. Pastaj, sigurisht, edhe programet, pastaj edhe çfarë është bërë dhe kush mund të bëjë më shumë. Po, kjo fillon nga karakteret. Nga karakteri i leadershipit, nga karakteri i forcës politike, nga karakteri i forcave politike. Dhe besoj që qytetarët kështu mendojnë gjithmonë në fakt, kur votojnë. Pastaj, sigurisht, edhe programet kanë peshën e vetë, ne e kemi thënë me kohë që ne do të ndajmë me qytetarët një platformë për Shqipërinë e vitit 2030. Sepse praktikisht ne jemi në kushtet kur nuk mund të flasim me qytetarët për thjesht një program elektoral për të marrë në dorë punët e vendit, po duhet flasim për një vizion dhe për ecurinë e mëtejshme të punëve të vendit bazuar mbi çfarë është bërë, që është krejt e pamjaftueshme në raport me atë që duhet bërë, dhe për të ndarë me qytetarët bindjen tonë se vetëm ne jemi në gjendje të bëjmë atë që qytetarët duan dhe që ne duam dhe që gjithë bashkë duam. Kështu që së shpejti besoj që do të kemi mundësi ta ndajmë këtë vizion me qytetarët. Po, Ambrozia. Po, përshëndetje. Pyetja e parë është për ministrin Ahmetaj, referuar çështjes së rindërtimit, më pas kam një pyetje për kryeministrin Rama. Si pas ka një të parashitur nga ju zoti minister, sa i përket të rindërtimit në Fushkruj, ju keni thënë më herë se do t'jenë 128 banesa individuale dhe 100 kolektive të ndara në 15 palate. Në muajnë nëntor, ju keni shënë në Fushkruj dhe jeni shprehur se deri në fund të vitit do dorëzohen 50 banesa, pra çelësat për 50 banesa individuale. Më pas, jeni rikthyer në 29 dhjetor të 2020-s, bashku me kryeministrin Rama, dhe nuk i keni dorëzuar këto çelësa të 50 banesave, por keni dhënë një afat tjetër që është muaj mars. Do të ketë sërish zbaritje të afatit apo këto banesa do dorëzohen deri në muajin mars e i përket situatës në Fushkruj, ndërsa për kryeministrin Rama në kohët e fundit juve keni pasur disa kritika ndaj Bashkimit Evropian për ato që mund të quajmë si egoizëm që BE ka treguar në mënyrën e shpërndarjes së vaksinës, por disa ditë më parë koordinatori për politikën e jashtme dhe zgjerimin në Parlamentin Evropian u shkundërpërgjigjur duke thënë që nuk duhet të përgojoni Bashkimin Evropian, por duhet të plotësoni kushtet dhe ai liston një sër prej tyre duke përmendur që është shkelur marrëveshja e 5 qershori, gjithashtu ligji për media nuk është përmirësuar, zyrtarët që janë përfshirë në manipulimin e votave i kanë shpëtuar ndjekjes penale, kushtetueshmëria e zgjedhjeve të 2019-s për zgjedhjeve lokale nuk është vërtetuar dhe pastrimi i parave mbetet një shqetësim. Si do t'i përgjigjeshi juve deklaratës së tij? Faleminderit. Unë nuk e njoh kush është ky dhe nuk kam arsye fare pse t'i përgjigjem deklaratës këtij një herë para punës. Se kam fare idenë kush koordinator për politikën e jashtme dhe zgjerimin Parlamentin Evropian, Galler, dhe ka bërë një deklaratë. Ju nuk keni njohur me deklaratën e tij? E para punës mos më ndërprit. Më bëre pyetjen, më lërë të vazhdoj. Po ju ndihmoj në mënyrë që ta njihni kush është koordinatori për politikën e jashtme. Faleminderit për ndihmën, tashi që më prezantove, kur të kem kohë do shoh nëse do kem kohë që të mësoj më shumë për këtë person, por gjithmonë duke i referuar atyre që the ti se atë nuk e njoh dhe se di çka ka thënë dhe i marr me rezervë citimet, këto të gjitha që
Rashtove janë prallë nga kaluara, nuk kanë lidhje me realitetin. Dhe sigurisht që nuk kam asnjë koment për këtë. Dhe ajo që unë dua të shtoj këtu është ku është lidhja e këtyre tashti me atë që kam thënë unë për vaksinën. Këtë ma gjeni dot ju, ku lidhen këto me vaksinën, ku lidhen zgjedhjet e 2019-s me vaksinën, ku lidhen të tëra ato fabulat e tjera që i kemi dëgjuar vazhdimisht si këngë nga ata cilët marrin informacion të njanshëm nga Shqipëria dhe faktikisht e marrin nga kanalet e shqupit me vaksinën, që lidhe kanë këto? Dhe po i kthehem kësaj bisede njësoj si që bërë me kolegën tuaj, po ju ku hyni këtu në këtë mes të shi? Me kë jeni ju? Ju jeni me Shqiprin, jeni me domosdoshmërinë që shqiptarët kanë vaksinën, apo jeni me koordinatorët e Parlamentit Evropian që merren me storje që s'kan as i lidhe me vaksinën? Ku hyni ju këtu? Ju keni hallë se po përgojohet Bashkimi Evropian? Dhe ç'a përgojimi ka këtu? Dhe si mund përdoret njëherë termi përgojim? Se po të flasim për përgojim, këto të gjitha janë përgojime që u rështuan aty, janë përgojime krejtësisht të pabazuar në fakte të vëndit tonë. Po për këto unë nuk fajsoj koordinatorët e Parlamentit Evropian. Unë për këto e di shumë mirë se kush është fajtori. Janë ata që nxjerrin rrugëve të botës tër llafet e zeza për Shqipërinë. Dhe që duan të vinë dhe në qeveri me pseudoprograme që janë një ofendim i madh i inteligjencës së gjithë njerëzve që dinë të bëjnë dy llogari, jo më shumë, dy. Unë nuk kam përgojuar Bashkimin Evropian. Unë kam thënë atë që po e thonë sot të gjithë. I dëgjoni çfarë po thonë? Në për Europë e në për vendet caktuara të Europës për çështjen e vaksinës, e dëgjoni se çfarë po thot presidenti i Komisionit të Bashkimit Evropian? Po përgojon Bashkimin Evropian ajo? Po përgojon Europën? Po pse kur ne apo unë në rastin konkret që nuk flas për shpinën time, nuk flas as për veten time, po flas edhe për ty, flas edhe për ju, se kur flasim këtu me njëri tjetrin për programet e partive, është krejt normale që unë flas për një pal, ti flet për një pal tjetër. Është fare normale. Po kur flasim për të tjerët, kur flas unë për të tjerët, unë flas edhe për ty. Dhe kjo është dallimi mes vendeve që kanë politikanë serioz dhe kanë parti serioze dhe vendeve ku politika është një cirk ku nuk mbarojnë karagjozët. Se këtu bëhet fjalë për vendin tonë. Këtu bëhet fjalë për popullin tonë, këtu bëhet fjalë për njerëzit tanë, këtu bëhet fjalë për gjyshen tënde. Këtu bëhet fjalë për gjyshin tëndë. Këtu bëhet fjalë për prindit e tu. Kur flitet për vaksinën dhe kur flitet për këtë situatë që nuk e krijuam ne, se krijoi Shqipëria. Po u krijua nga një qasje që unë e përsëris prap, dritë shkurtër, e pa logjikshme dhe praktikisht urdhëro ku janë rezultatet. Nuk ka nevojë ta mbroj asnjë koordinator i Parlamentit Evropian, Bashkimin Evropian nga unë. Së është nevojshme. E mbroj vetë Bashkimin Evropian, më mirë se çdo koordinator i Parlamentit Evropian, let jetë gjerman, let jetë holandez, let jetë anglez, let jetë spanjoll, let jetë çfarë doj. Po që puna për devocion ndaj projektit Evropian
dhe për përkushtim ndaj rrugës europiane dhe për respekt ndaj bashkimit europian. Po këta janë mësuar të flasin kështu, sepse për fat të keq furnizohen nga Tirana, ushqehen nga Tirana, mbështeten nga Tirana. Prandaj janë mësuar ta të flasin kështu. Edhe nuk kanë minimumin etik kur hapin gojën, për kë flet ai, me kë flet ai? Në shokun e vet. Ku është, në kafene, në Babru, apo në Bruxell? Që tregon kushtet edhe para kushtet, kur ne flasim këtu për shëndetin, edhe flasim për vaksinën. Çli dhe ka kjo? Do na tregojnë që ne nuk meritojmë të kemi vaksinën se s'kemi s'kemi dakordësi për zgjedhjet e 2019-s. Këtë do na tregojnë këta ne. Apo do na tregojnë që ne nuk meritojmë të vaksinohemi njësoj si të gjithë tjerët në Gjermani, në Francë, në Belgjikë, kudo qofshin, me që s'kemi rënd dakord për 5 qershorin. Dëngla dhe dokra të pa konceptueshme dhe është për të ardhur keq që këto dëngla dhe këto dokra e përsëris janë produkt made in Albania. Nuk janë made in Germany. Dizinformim dhe manipulimi një anshëm. Cili 5 qershor? Për cilin 5 qershor është fjala njëse? Unë njof një qershorin, zdi në i fest tjetër unë në qershor. Për cilin 5 qershor? Qa është 5 qershori? Për qa flitet? Shpun ka këtu një koordinator i Parlamentit Evropian me data pa lidhje fare. Edhe i vë për para që mos përgojo bashkimin Evropian. Për që jemi në këtu? Të hamë bare dhe mos hapim gojen kur shofim parasyve një fakt. Po pse? E kam thënë edhe herë tjerë dhe për jo përsëris dhe juve. Dhe e zgjatë këtë për ju, jo për vetën time. Për ju si shqiptar. Mos harroni që jeni shqiptar në radhë parë. Pastaj jeni gazetar, pastaj jeni të punësuar në një ekran apo në një ekran tjetër nga pronar që ju shtyn majtas e ju shtyn djathas. Por në radhë parë jeni shqiptar. Jeni pak më krenar, jeni pak më dinjitos si shqiptar një herë në radhë parë. Dhe mos u jepni kaq shumë zë, e kaq shumë figurë, e kaq shumë vëmendje lloj-lloj tipave që në vendin e tyre nuk i njeh njerëz se kush janë, edhe na bëjnë këtu personalitete e na tregojnë këtu ne se si rrotullohet bota, edhe se ku është Bashkimi Evropian, edhe se ku bie hëna. Por ju e kam. Prandaj, po e përsëris, se është për të ardhur keq. Është një gjë që nuk ndodh në asnjë vend. Nuk e bën asnjë vend këtë që bëjmë, ne këtu. Dhe natyrisht ju nuk jeni fajtorët, ju jeni bashkëfajtorët. Që merrni pjesë në këtë karagjozllëk të madh që disa politikanë që duan pushtet me çdo kusht bëjnë me Shqipërinë. Për çfarë? Për pushtet? Për ça? Për të marrë një karike këtu? E bëhet Shqipëria cop sa herë që hapin gojën? Me gjysëm të vërteta që janë dhe gjinjeshtrat më të mëdha dhe me të pa vërteta fare që janë gjinjeshtrat të trasha? E çfarë fitoni ju në këtë mes? Lajke? Lajke për ato faqet e medjave apo audiencë për reklama? Së shfarë personale kjo, e kam me të gjithë, sepse është realisht diçka që nuk ndodhë asë shkundi. Merini shikojni, mediat e vëndëve të rajonit, merini shikojni, e më tregoni mua në cilin tjetër vënd të rajonit që kanë po të problematika, që janë po në këtë pozicion si ne, bëjmë personalitete publike dhe futen në për konferenca shtypi me kryeministra dhe me presidentet e vëndit, njërës të panjohur. Komplet të panjohur.
që si një njeri në vëndë tyre, ose njerës të dorës 3 të 4 në vëndë tyre, që kanë vëndin e tyre, kanë dhe tyre tyre shumë mirë, ne i respektojmë, sprejmë me ta, që kanë këta që me e me ne gjithkos? Por që në tregojnë këta ne? Skam pun tjetër këta. Sepse ushqen nga këtu me dizinformim të vazhdushëm dhe mbështeten nga këtu dhe përdoren nga këtu dhe keq përdoren nga këtu. Po, Mirilda. Po, edhe më fal, një sekond, fal. Një sekond, vetëm një gjë, sepse ishte edhe pyetja tjetër dhe nuk ka nevojë të zgjatet ministri fare, i ke aty të gjitha, po vetëm një gjë. Kur flet për afatet e rindërtimit, ki parasysh dy gjëra, Ambrozia. E para ki parasysh që mes kohës angazhimeve tona dhe kohës më pas u fut Covidi, i cili vonoi shumë proceset. Dhe e dyta, kur flet për rindërtimin në Shqipëri, shiko, mos shko larg, shiko Italinë. Shiko Italinë. Kjo që po bëhet me rindërtimin në Shqipëri është histori suksesi. Histori suksesi në të gjithë zinxhirin e procesit. Dhe këtë histori suksesi, e rëndësishme është, që po e shijojnë dhe do e shijojnë gjithmonë më shumë qytetarët e prekur. Ata që kthehen në shtëpi që as nuk i kishin parë në ëndër. Ata që kthehen në shkolla që as nuk ishin imagjinuar se mund të ishin me standarde njësoj si shkollat më të mira në Bashkimin Evropian. Ata që sot riparojnë për ditë mjediset e brendshme të apartamentet e tyre dhe i kanë më të mira se që kishin dje, dhe ata që do hynë dhe në apartamentet e reja që do ndërtojnë. Kjo ka rëndësi për mua. Kjo ka rëndësi për mua. Kurse afatet, kur përmendni afatet, kini parasysh që në mes ka hyrë Covidi, që solli gjitha të shtyrje të gjitha proceseve në botë. Jo vetëm të në Shqipëri. Po më falë, Mirilda. Përshëndetje edhe një herë, në pak do të mbetemi pak tek rindërtimi, zoti kryeminist, duke qenë se edhe jemi thirrur për këtë. Ju shprehet pak më herët që ndërtimi i shkollave dhe i objekteve po bëhet me standarde europiane, por në fakt jeni duke ndërtuar me legjislacionin që përket viteve të 78 deri në 89. A është kjo garanci për këto objekte që po ndërtohen sigurisht për sa i përket aspektit sismik, duke qenë se ato u dëmtuan nga një fenomen i tillë? Dhe deri më tani nuk është se jemi ftuar apo dhe jemi njohur me projekte ligje të reja për të cilat po bëhen rindërtimet dhe ndërtimet që do të vinë të tjerat. Pyetja tjetër që kam, pavarësisht pjesës që ju shprehët se tashmë keni ulur, le të themi, përqindjen e taksës progresive, pse bëhet pikërisht tani? A dha efekt më herët ose cili ishte efekti më hershëm i kësaj takse që e ulët tani? Apo kemi të bëjmë me një tim mbrapsht, le të themi, tek taksat në mandatin tuaj të parë ku bëhet edhe ndryshimin e tyre? Faleminderit. Cilën taks progresive kemi ulur tani, ne s'e kuptoj. Për pagat. Nuk e thash, deklaruar që është 18%. Jo, s'është e vërtetë. Jo. S'është e vërtetë apo e shpreh zoti kryeminist? Jo, nuk është e vërtetë. Jo, nuk është e vërtetë. Nga kesa efektive. Bëhet ky ndryshim vetëm nga 3% ose 8% popullatës? Jo, nuk është e vërtetë. Të punësuarve më saktë. Jo, nuk është e vërtetë. Së është e vërtetë. Cila është e vërteta? E vërteta është ajo. Është e vërteta. E vërteta është që nuk ka ndryshuar asgjë. Kjo është e vërteta. Nuk ka ndryshuar asgjë zotë. Ha. S'ka ndryshuar pra asgjë. Po jo pra, sepse sa po shpreh. Si jo pra. Të bën ndryshime mbi pagat dhe ndryshimi për pagën nga 1.500.000 në vjetra deri në 4 milion lek do të jetë 8%, 18% ndjes dhe do të jetë pjesa 28% mbi pagat mbi 4 milion lek të vjetra. Jam sakt? Jo, nuk jeni. Jo, si e sakt? Po, pa tjetër, nuk je sakt. Taksa efektive ka diferencë në definicion teknik, financiar dhe logik midis ngarkesës per se ligjore dhe efektives. Pyt vërdalla ty se... Ngriu dhe figurat, a një ke ngrirë ti apo ka ngrirë ekranis, s'po e marvesh. Se pati një ngrirë të figurës. Jo, ka ngrirë internet.
interneti, unë mirë jam. Shiko, nuk jam unë që duhet ju tregoj juve si të bëni punën tuaj, janë ata që ju drejtojnë, po merr shënime, dëgjoj me vëmendje, mos insisto në gabim, mos cito personat që i ke përpara dhe të thonë jo, sepse shpjegimi ju bë ishte për Eljen, për të thënë që nuk është e vërtet që 23% që fillon tek 1.6, po fillon tek 4 milionshi, dhe nuk u tha që janë bërë ndryshime në këtë aspekt. Se si janë bërë, faktikisht, se shbërë asin ndryshim. Madje unë thash që ne nuk do bëjmë as fushat, as zgjedhje me ndryshime të tjera taksash. Thash që ne po studiojmë një fleksibilitet më të madh tek taksa progresive mbi të ardhurat për atë pjesën që kishte parasysh Elja, dhe do ta bëjmë, por kjo nuk është sot, nuk është për fushat, nuk është për zgjedhje. Zgjedhja është shumë e qartë. O 540 milion dollar nga buxheti i shtetit në xhepat e kompanive të mëdha të ashtu qytetëre oligark, o 540 milion dollar në buxhetin e shtetit për spitale, për shkolla, për të gjitha, siç janë sot. Siç janë sot, nuk do ndryshojmë taksat as për kompanitë të mëdha, ndërkohë që për biznesin e vogël kemi ndryshuar maksimalisht zero. Poshtë zeros mund ta çoj vetëm Lulzim Basha, siç po çon Partia Demokratike. Ndërkohë që mbi zero nuk do ta lejojmë, edhe pse ata e propozojnë. Kaq. Kështu që mos gjyqja ime thoshte errare humano, perseverare diabolico. Po, Siona. Është dhe pyetja tjetër, zoti kryeminist, përsa i përket legjislacionit në ndërtime të reja. A, zot, nuk kam komend për të... Flasim për standart e ndërtimi, zoti kryeminist. E qartë. Pra të flasim dhe shkollat që ne ndërtojmë janë standart i lartë europian. Kjo është përgjigja ime. E Siona. Nuk të ka diçka me zërin. Po. Zë të gjohem, kam dy pyetje që vjen me qarkun kryesor ku është përqendruar ndërtimi, që është qarku i Durrësit. Së pari ju sa dje se keni një borxh Durrësit, dhe na shpjegoni çfarë borxhi keni ju në këtë aspekt, ku nuk kuptuat, kanë dim edhe atje. Dhe në këtë këndvështrim, kur ju mendoni të ndoni paralelisht në dy qarqe, a keni konsiderat një rekomandim të fundit të Venecias, që dekurajon kryetarët e partive që të përmbahen dhe të mos e shfrytëzojnë nga hapësirë religjore. Dhe pyetja dytë, në vitin 2017 ndërtuat një fushat të gjerë me moton kryesore për të quar LSI-n për skrap. Ndërkohë së fundmi, disa figura kryesore të LSI-s ju keni pranuar në partinë tuaj, me cilëve dhe dy ministra të rëndësishëm dhe jetë gjatë cilët Trekova dhe Nasip Naço. Çfarë ndodh? Ta njerëz janë abuziv kur janë prapë në zonën kryemare të zotit Meta dhe ku vin pranë jush ju aktivizove ti të mira apo si ndodh ky ndryshim perceptivi për individet? Ju faleminderit. Ke dëgjuar ti ndonjëherë që unë të flas për këta njerëz si njerëz abuziv? Ishi pjesë të psis. Oh. Po nëse ishi ministra që qeverisni bashkë me ju dhe pra të parti, nëse keni kuptuar gabimin në asnjërin, mund të rrihesh apo. Jo, ti duhet të rrihesh pa pranuar un gabimin, duke pranuar ti gabimin, sepse çuara për skrap LSI-s, një praktikisht projekt i përbashkët me Lulzim Bashën, po i tradhtuar nga Lulzim Basha, se unë nuk e kam tradhtuar projektin, unë vazhdoj të besoj tek ai projekt. Lulzim Basha e ka tradhtuar projektin, sepse ishte ai që e ndau me demokratët domosdoshmërinë për ta çuar LSI-n për skrap, ishte ai që u betua që s'do ketë më matrapazllëqe me LSI-n, SHPK-ja e ku diun se çfarë, dhe sot është thjesht një aksioner në SHPK-n e katër ortakve, ku ai është ortak minorance, faktikisht, se ortakët kryesor janë Saliu dhe Ilir Meda. Kështu që e ke impostuar gabim
atë opinionin që dhe. LSI-a është projekt që duhet zhbërë. Këtu nuk është çështje personash. Unë gjithmonë besoj, kam besuar më përpara, besoj sot dhe besoj gjithmonë që nuk janë njerëzit që korruptojnë sistemet, janë sistemet që korruptojnë njerëzit. Dhe të njëjtët njerëz në sisteme të ndryshme si dhe ndryshe. Dhe ju keni prova plot. Mjafton që ju e të ndryshoni ekran për shembull edhe do jeni njerëz tjerë. Po kjo është temë tjetër. Kështu që unë besoj që LSI-a është një sistem që duhet të shmontuar komplet. Kështu besoj. Kam besuar dhe besoj. Përsa i përket çështjes së borxhit, kjo lidhet me origjinën time, lidhet me jetën time, lidhet me kujtimet e mia, lidhet me mua personalisht, me Durrësin. Dhe natyrisht lidhet dhe me faktin që Durrësi ka një potencial të jashtëzakonshëm ende për të shfrytzuar dhe në kushtet kur Vlora ka bërë shumë për para, Durrësi duket pa drejtësisht sigur shumë më mbrapa, por nuk është shumë më mbrapa, por ka nevoj për një shtys të re. Dhe kjo është borgji, në sensin personal dhe në sensin e interesit të madh të përbashkët. Jo vetëm për Durrësakët, por për gjithë Shqipërinë, sepse Durrësi ka potencialin që të jetë një motor i pazëvendësueshëm ekonomik i Shqipërisë. Dhe sot, kur ne në Durrës e kemi vendosur një bazë të fortë ndryshimi, sepse Durrësi ka shumë probleme, siç ka probleme Shqipëria në çdo sektor, por po të kthejmë pak kokën mbrapa, dhe të kujtohemi pak për Durrësin e përpara 7-8 viteve, atëherë do shohim që ndryshimi është i konsiderueshëm. Pra ka një bazë. Tani ka ardhur koha që në Durrësi të jepet një shtytje shumë e fortë. Kemi dhe çka është më e rëndësishme është që këtu nuk flasim më siç mund të flisnim përpara 4-5 vitesh apo 7 vitesh po e po, që gjërat ishin thjesht vizion dhe ide. Këtu flasim për konkretizim të vizionit dhe të ideve. Transformimi i portit aktual të Durrësit, që është një gangren në mes qytetit, në një port turistik nga më të mëdhenjt në mes dhe, ku për vetëm ndërtimin do të investohen mbi 2 miliard dollar. Dhe paralelisht me këtë ndërtimi një porti të ri të Durrësit, porti tregtar të Durrësit në anën tjetër, ku standardet do të jenë 100% më të larta se sa këto të papranueshme që janë sot, bashkëngjitur me zonën e re ekonomike, e cila nuk është më një vizion, një ide, po është një mundësi konkrete. Janë dy pole zhvillimi që Durrësin faktikisht do të çojnë në një nivel krejt tjetër, po do të impaktojnë të gjithë ekonominë e vendit tonë. Dhe mos harroni që këtu s'bëhet fjalë për thjesht një transformim fizik apo për një sasi të madhe fondesh që do të investohen në periudhën X kohë. Do bëhet fjalë për një gjenerator punësimi dhe punësimi cilësor, pra me paga më të larta, si dhe një gjenerator ekonomik me transakcionet që do të kryen në gjithë këto hapësira, që faktikisht do të impaktojnë në mënyrë të jashtëzakonshme.
Dhe kjo është një shtys shumë e fort që ne të fokusohemi në mënyrë prioritare në Durrës në 4, 8, 10 vite të ardhme. Po, Eksiola. Përshëndetje, zoti kryeministër, kam dy pyetje. Së pari, pyetja e parë është për ministrin Ahmetaj. A janë pajisur me leje ndërtimi banorët e shtëpive që janë dëmtuar më lehtë nga tërmeti dhe po kryen rikonstruksione dhe apo monitorohen dhe verifikohen këto projekte dhe cilësia e punimeve? Dërsa pyetja e dytë është për ju, zoti kryeministër. Pak ditë më parë, Ministria e Jashtme ka njoftuar dëbimin e një diplomati rus nga Shqipëria. Ky dëbim, a rrezikon të ndezë një konflikt mes dy vendeve? Faleminderit. Shkurt e kësjole, po. Në bazë të nenit 6 lijit për urbanistikën. Faleminderit. Dhe monitorohen nga bashkia dhe njësia zbatuse. Nuk kam asnjë koment për këtë, nuk shoh asnjë arsye pse të krijohen tensione mes dy vendeve. Rasti është një rast fatkeq i ditur, edhe arsyet janë bërë publike, s'ka asgjë këtu për të alarmuar për ndonjë përshkallëzim konfliktesh mes dy vendeve. Ka dikush tjetër? Okej, atëherë janë ndjemt që kam fjallën, Angelo. A, më falen, Geleda kishe diçka për thënë, më duhet? Po mirë, Angelo, me që e mori fjallën, pastaj Geleda. Angelo. Përshëndetje, zoti kryeministër, atëre më lejonit ju citoj, ditën e djeshme ju thatë që nuk keni paragjykime për shkencën ruse apo kineze kur vjen fjala të vaksinat. Por do të synoni gjithmonë vaksina në kaun perëndimor të globit. Por çdo ditë që kalon, sigurisht flasim për jetë njerëzish, 13 vdekur ditën e djeshme. Pyetja ime është kjo, apo luani një lojë apo po rrezikoni jetën e njerëzve për atër të interesave gjeopolitik, apo janë kurrë të sakrifikueshëm në lojën tuaj të shahut që ju tha që luani për negociatat për vaksina? Faleminderit. Spari këto nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, sepse impakti i vaksinës nuk është kaq imediat sa të numërosh tashti jetët fatkeqësisht humbura dje. Së dyti, vaksinat në krahun lindor nuk është se janë gati sa hapen mbyllësyt. Që t'jemi të qartë, pra nuk është se janë aty të dera dhe i kemi mbyllë derën ne. Streti, ne kemi zgjedhur vaksinat e prodhuara në krahun perëndimor, sepse ne jemi pjesë e familjes europiane. Dhe jemi pjesë e familjes europiane pa lojra me dy porta. Dhe së katërti, ti je i sigurt që ne jemi në kushtet kur po e zbatojmë planin ton. Pra vonesa e krijuar është vonesë që nuk ka lidhje me ne, por është një vonesë që nuk do të jetë kronike. Dhe faktikisht e thash edhe sot në mëngjes, ne mbrëm vonë darkë kemi marrë konfirmimin nga Pfizer që në mes shkurtit do bëhet lëvrimi i sasisë tjetër, edhe brenda shkurtit do të bëhet lëvrimi dhe i sasisë. Pra sasia e premtuar për janar, fund janarin dhe shkurtin, do të mbërri me konfirmimin e mbrëndshëm, po brënda shkurtit. Dhe ndërkohë jemi në marveshje edhe me në negociata dhe me AstraZeneca. Kështu që këto lidhje janë pa lidhje, Angelo. Angelida. Po, zotë kryeministër, se nuk e di pata një problem. Në fakt, duhet të sqaroj pak se ndoshta o jemi ne të keq kuptuar ose jemi keq kuptuar aty. Ligji aktual për taksë progresive thotë që nga 0 deri në 300.000 lek është 0 tatim. Nga 300.000 lek deri në 1 milion e gjys është 30%, nga 1 milion e gjys MSI për 23%. Mund të më sqarosh
pak pse thuhet mbi 4 milion lek. Ta qëron pra... Keq kuptim te kjo? Jo, s'ka asnjë keq kuptim fare. Është shumë e qartë, ta qëron dhe njërë tjetër ministri. Që ta sqarojmë si në klasë parë për mua, jo për juve. 300.000 lek, dhe në 300.000 lek, nuk është zero taksa. Kur fillojnë kategoritë ngjiten, të 400.000 lek shi e në kelejda, taksohet vetëm 100.000 lek shi vjetër. Dhe taksa efektive, pra me gjithse taksa në referens të ligjit nominale është 13%, ajo që quhet në teknik fiskale ngarkesa efektive është gati 1%. Diku është 0.8%. E njëjta gjë vlen edhe për 1.6 milionshin. Pra, duke kaluar çdo kategori me nga le të themi ndoshta deri në 100.000, 200.000 punonjës në pagat e rritura, progresiviteti në kalkulim ka diferencë midis 23% që është nominalja me ngarkesën reale efektive, sepse kategorit taksohen në bazë të diferencës nga 300.000 lekshi. Është një ushtrim aritmetik madje, po dua që ju ta kuptoni që ngarkesa efektive dhe ngarkesa nominale janë dy gjëra krejt të ndryshme në rastin e taksës progresive. Pra, po të pyesësh dikë që ka 400.000 lekë rrogën, që është, le të themi, paga minimale në administrat, të pyesësh sa e ke taksën, nuk të thot kur e kam 13%, e kam gati 1%. Më kupton? Se është 13% që në 100-qit, 100.000 lekëshit diferencës mbi 300-qa. U kuptuam, apo do një shpjegim akoma? Pra, nëse 300.000 lekëshi është baza, zero tax, dhe nëse në atë që lexove mekanikisht nga 400.000 lekëshi deri tek 1.6 është 13, apo jo? Tek 400.000 lekëshi nuk është 13. Efektive. Nuk është 13, është gjithë te fasha është kjo shifër, por të 400.000 lekëshi është 13.100, pra 100 plus. Më kuptove? Pra që i bie në total 1.3%. Është unë nga 300.000 lekëshi që është 0, marë 400.000 lekë, atëre mua më logaritet plus 100. Dhe tek plus 100 unë kam këtë kontribut, që në total është 1.3%. Shkojt unë marë 500.000 lek, më logaritet plusi mbi 0, jo 513, dhe prandaj logaria është 7.722 në rastin kur ju thuhet njerëzve shikoj se ju paguni 23%. Dhe për këtë është shumë e thjeshtë, mjafton që secili të bëjë logarin, bëni logarin me rrogat tuaja, me ato të deklaruara të kuptohet, edhe bëni logarin sa merrni ju që e keni të deklaruar dhe të regjistruar, sa ju mbahet, edhe do shikoni që nuk është 13% e asaj që merrni, pavarësisht se ju jeni brenda fashës 13. U kuptuam apo duhet akoma? Se një financiar e shpjegoi, një piktor ja u shpjegoi tani, nëse duhet akoma, atëherë duhet thrasim një aktor. Po aktori do ju ngatroj, si ju ka ngatruar deri tani. Okej. Okay. Tjetër, po ti ku dole? Raziela, si ishe këtu? Apo ere tani? Përshëndetje, jo, kam qënë kuqë për e fillim. Qa është kjo MCNTV? Nuk e kam të gjuar një. Ishtë televizioni tema, MCN televizion. Për shumë me thënë MCN, apo? MCN është edhe logoja e radios që ka patur të bëtema, kështu që është gjithë... Po kanë janë inicialet të kalamajve, atë të burë grua, apo... Nuk ditë ju përgjigjëm. Oke, mirë, oke. Falenderit. Atër,
Pyetjet e mia, zoti kryeministër, janë dy. Pse vendoset të rishikoni kontratën koncesionare për Rinasin në një periudhë zgjedhore dhe të rinegocioni një nga kushtet bazë të kontratës që është kozgjatja e koncesionit? Dhe dyta, zoti Basha ka premtuar që me ardhje në kryet qeverisë do të anulloj zgjatjen e kontratës me argumentimin që ka shkelje ligji. Keni një koment për këtë? Faleminderit. Më kujtohet një herë, kemi qënë në një ngushëllim me Fatos Nanon. Edhe ishte një person atje që po i thoshte, Fatosi që kryeministër, po i thoshte që shikota s'keni gjën vik shutha, ju tha thjeshta du t'a bëni, du t'i bini shkurtha. Nuk kanë tha pse marrin gjithë katunarët toka tha. Merrni gjithë tokat tha, ktheani pronarëve të vjetër të mdhej. Merrni gjithë çka janë tha mbi tokë tha, ktheani atyre dhe kështu zgjidhet puna tha. Nuk keni pse i bini ka gjatë. Edhe Fatosi i tha, kjo ideja jote tha shumë ambicioze tha, po këtë mund ta realizoj vetëm Sabriu që s'ka gjendor. Kështu që edhe Luli të gjitha ato që si ka ndorë, do t'i bëj. Pa tjetër, jam i bindur. Kjo është komendi. Qa se ka ndorë dhe s'ka përta pas një ndorë, është e sigur që do t'i bëj. Edhe do t'ju thot që unë, vedëm unë mund t'a bëj. Se ka ndorë. Ndërkohë që përsa i përket aeroportit, e para njerë, unë jam shumë i lumtur që aeroporti kaloi nga duart e kinezve në duart e shqiptarëve. E dyta, unë jam shumë i lumtur që aeroporti do të ketë më në fund çmime normale si në të gjithë dynjallëkun edhe për shqiptarët, sepse ishte aeroporti më i shtrenjtë i Evropës. Dhe ju e dini mirë këtë gjë, të gjithë, edhe unë kam marrë mallkime, kam marrë sharje, kam marrë përqeshje, kam marrë ankesa, kam marrë pa fund, sepse njerëzit me drejta në kohë ishin që çmimet ishin më të larta se kudo, dhe nuk kuptonin që këtë se kishtë ndorë unë, se kishtë ndorë qeveria, kishtë ndorë kinezi. Me kontratën e bërë shumë kohë për para, dhe s'kishim asgjë për të bërë. E treta, jam shumë i lumtur që aeroporti më në fund do të kthehet në një kantier investime të reja që nuk janë bërë më përpara nga kinezët. Terminali i ri që do të filloj më një herë, pista e re që do të më në fund do të zgjatet pista dhe do të hyjë në parametrat e një piste që do të funksionoj edhe për fluturimet për avionet që e mdhejnë që bëjnë fluturimet transoqeanike, sepse ju dini shumë mirë që pavarësisht se na pengoi pandemia, ne nuk kemi hequr dorë nga çuria e fanolit në Amerikë. Dhe anasjelltas dhe nga fluturimet tjera. Pa diskutim që efektet do t'jenë zinxhir. Është aeroporti me çmimin më katastrofik të jet fuelit në Europë pose po njëherë. Do t'ulen të gjitha dhe faktikisht parashikueshmëria mbi bazën e marrëveshjes së re është që do të kemi të gjithë, edhe ju, edhe vet ata që e kundërshtojnë kot këtë gjë, do kenë udhëtime 25% më të lira. Nuk janë pak. Janë kthimi në normë dhe konkurrueshmëria e aeroportit. Dhe pse sot, po pse jo sot? Zgjedhjet janë një proces demokratik që ne kemi një stacion të pa shmangshëm. Po unë nuk punoj për zgjedhjet. Ne nuk punojmë për zgjedhjet. Se dëgjoj shumë, lexoj shumë që tani që po vin zgjedhjet, po punojmë, ne kemi punuar çdo ditë. Kemi punuar çdo ditë maksimalisht, me mishë me shpirt.
Dhe nuk ka kohë për të humbur këtu që të presim njerëz të mbarojnë zgjedhjet ose t'i bëjmë këto se nuk ka fare. Ne duam që investimet në aeroport të fillojnë më një herë. Dhe investimet në aeroport do fillojnë më një herë dhe këtu do jemi do shikoni. Çdo më thon kjo apo më mirë që e kishin kinezët. Kur e kishin kinezët nuk fliste njerëj. Nuk i kam dëgjuar këta të dilnin e thoshin do ta anullojmë kontratën koncesionare, që ishte realisht një kontratë problematike. Nuk i kam dëgjuar të dilnin thoshin jo, këtë nuk e pranojmë. Sapo e merr një shqiptar që nuk e mori nga qeveria e Shqipërisë. Nuk e mori nga qeveria e Shqipërisë, që t'jemi të qartë. Po e mori nga kinezët, ja u mori kinezëve, i dhe u dha parat. Me njëherë fillojnë xhagajdurët dhe flasin, po kjo është kulmi. Është kulmi. Ndërkohë që kontrata është krejt e qartë, krejt transparente, e lexueshme për gjithë ata që duan ta lexojnë, po duhet lexuar ashtu siç u shpjeguam taksën progresive, kuptohet. Se ndryshe del me humbje 4 miliard. Po jap një shifër se mund dali dhe 14 miliard. Si thaj i figura, ku do i gjeni lekët tha për këtë programin, i tha një gazetar. Edhe tha, do t'i këpusim duart korrupsionit. Aty do i nxjerrim lekët. Kuptoni ju? Do hapin një dyqan kasapi bashkë me Ilir Metan, se ai kishte një kohë që donte të kpuste duart dhe bamë bum si këthe spiri. Se është bërë për t'ju recituar këthe spirin, o i shkret i punëtuar, bam me këmbë e bam me duar. Mirë. Qesh, Mirilda, qesh po. S'ke qa bën. Faks. Kush Ergys? Zoti Kryeministër, përshëndetje. Vetëm dje në mbrëmje mbritën vaksinat nga Pfizer-i dhe vaksina që ishin parashikuar të mbrinin më herët në janar. Por siç e deklaruat dhe ju, këto vaksinat furnizimi u vonua për shkak të një vendimarrje të kompanisë. Furnizimi u vonua jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Në kushtet kur këto vaksina, pra furnizimi u vonua dhe në Shqipëri, por edhe në vendet anëtare Bashkimit Evropian, mendoni se ndoshta do duhet t'i kërkonin ndjes Francës për ato çka thatë në janar për të vënë. Po çfarë lidhje ka? Ishte kritikuar për se nuk shpërndante vaksinat që kishte stok për vendet e Ballkanit perëndimor. E para një herë unë mund t'ja mirë kuptoj ambasadores franceze që të bjerë viktimë e përkthimit gabuar. Po ty s'ta mirë kuptoj dot se ti Shqipen e ke ju të nënës si unë. Dhe unë nuk kam akuzuar Francën. Se nga i nxirrni këto, ose pastaj e ke dëgjuar ti nga ambasadoria franceze dhe ma sjell mua këtu. Unë nuk kam akuzuar Francën. Për asgjë. Unë kam sjell një shembull, solla Francën mund si dhe vende tjera plot. Dhe nuk ka lidhje kjo Ergys. Nuk ka lidhje. Se po më the mua tani që të gjitha vendet e Bashkimit Evropian nuk kanë stok tani që flasim, pra nuk kanë, nuk po vaksinojnë sot për shkak të mosar për vonesës së ardhjes vaksineve, atëherë do them po, dakord, kam gabuar unë, po nuk është e vërtetë. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për të bërë ndonjë sakrificë të madhe, këtu bëhet fjalë dhe në opinionin tim bëhet fjalë që Bashkimi Evropian të mos e linte jashtë një zonë në mes të vetvetes, se kam parë me shumë interes deri dhe figurat të mëdha të këti planeti, që nuk e din që rajoni ynë rrethohet nga Bashkimi Evropian. Apo as ju se keni parasysh. Ne në këtë rajon, këto 6 vende, e dini ju që jemi të rrethuar nga Bashkimi Evropian, pra jemi të gjithë kufit tanë janë kufit Bashkimit Evropian, jemi brenda.
jemi si mëlqia brënda në trup. Këta duan të mbajnë mëlqin në gjep. Mbajnë mëlqia në gjep? Pa rezik infektimi? Dhe të kesh një zonë me një popullat europiane brënda trupit dhe ta përjashtosh nga shpërndarja, mua më duket që është absurde. Por, jo vetëm politikisht, as thjesht moralisht, po logikisht, nuk funksionon logikisht, pse duhet bërë kjo? Për çfarë arsye? Kur këtu nuk bëhet fjalë që ne nuk do ishte keq, pa tjetër që do ishte akoma më mirë, që do ishte akoma më korrekte moralisht dhe politikisht që ne të merrnim secili vend pjesën sipas proporcioneve të shpërndarjes, po unë thash këtë, unë thash, po mirë më, gjithë ky bashkim evropian nuk ja jep dot 10.000 doza se cilit. E di thot, përsa ko Covaxi nuk po shfaqet, përsa ko kontratat bilaterale me kompanit nuk po ndodhin, përsa ko 1, 2, 3, 5, filloni vaksinojni këta mjek dhe këta infermier që si në gjithë botën janë më të ekspozuarit në riskut. Pse duhet ri gjyshja e ambrozjes edhe gjyshi ytë, edhe qikojnë televizor si vaksinohen më të moshuarit një orë largë nga Shqipëria? Pse? Pse duhet ndjenë shqiptarët sigur, apo dhe tjerët në këtë rajon sigur janë edhe kur vjen puna tek lufta me vdekjen sigur janë qytetarë dorës dytë? Apo se është prishur marveshja e 5 qeshorit? Apo se nuk është shprehur gjykata kushtetuese për zgjedhjet e 2019-s, që s'ka asë qa shprehet në fakt. Se kanë marrë vesh akoma që nuk ka qa shprehet. Ata që flasin, se këtu s'bëhet fjalë për gjithë bashkimin Europian. Pse? Më thoni, ma gjeni mua argumentin pse. Dhe pse për këtë nuk duhet folur dhe pse u dashka unë tani si pas te e t'i kërkojnë ndjesë Francës, për qartë t'i kërkojnë ndjesë Francës, ku unë s'kam bërë një akuzë. Si që nga kjo, ne nuk pas kemi drejt të themi një opinion, po këtë mua nuk ma heq, këtë mua s'ma heq, do të askush, s'ka si t'ma heq. Mua jo njerë. Tashi juve nuk e di se si ndjeni këtu, ndjeni çfarë, ndjeni në faj ju që është shqetësuar Franca këtu në këtë situatë, apo ndjeni në faj që është shqetësuar i koordinatori i parlamentit atje, si diga si quat ai? Këtë keni halli tashi që po preken telat e ndjeshmërisë këtyre, çfarë është kjo? Bëri ambasada franceze një reagim që ishte reagimi bazuar në lost in translation. Perdu en traduction. Atëherë çfarë ti bëjmë tani? Pse keni ju këtë merak? Mos u shqetësoni. Mbesoni që Bashkimi Evropian është një shumë i madh dhe nuk është thjesht çështje një gjë këtu, një gjë atje, dhe mbi të gjitha merë një këshill nga unë që t'ju respektojnë më shumë, mos kini as një herë ngurim të thoni atë që mendoni kur mbroni interesin e vëndit tuaj edhe mbroni parimshmërin e profesionit tuaj. Mos kini as një herë ngurim. Do ju respektojnë më shumë edhe pronarët juve. Aristir. Më dëgjoni? Po. Përshëndetje. Zoti kryeministër, është një bisedë që ne kemi bërë dhe herët para shumë vitesh, kur ju ishit në opozitë, në lidhje me deklarimin e të ardhurave,
Me qenë se nuk e dim akoma programin tuaj dhe dim vetëm atë të PD-s. A keni në atëherë keni thënë kur ju kanë bërë të njëjtën pyetje, nëse mund të bëj një ligj për deklarimin e të gjithë të ardhurave për të gjithë popullatën, keni thënë që ekonomia është shumë e dobët për të bërë për të hyrë në një sistem të tillë. Sot pas 10 vitesh themi, kur ju keni qenë 8 vite në pushtet. A kemi ardhur në momentin që e gjithë popullata nga mosha 18 vjeç e deri sa të jenë gjallë të deklarojnë të ardhurat, pasurinë dhe të mos shohin fenomenin që persona që nuk janë në punë ose deklarojnë si punojnë su i sjellë si të qarkullojnë me makina nga 200.000 euro dhe me pasuri që nuk din ti, nuk kanë mundësi që ti justifikojnë dhe për t'i dhënë kështu edhe një goditje korrupsionit për cilën është një nga plagët më të mëdha të shoqërisë tonë. E para, pyetja e parë dhe pyetja e dytë është nuk dim akoma se cilët do të jenë në listat tuaja, por nisur nga shqetësimet e ambasadores amerikane dhe ambasadorit britanik, a do të ketë në listat e kandidatet Partisë Socialiste persona që janë prekur më parë nga ligji dekriminalizimit apo personat të shpallur non grata në listën e zezë të departamentit të shtetit amerikan? Faleminderit. E para njëherë, unë këtë ambasadorin britanik nuk e kuptoj fare pse është kaq i përfshirë në çështjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Sinqerisht, kam shumë respekt për të, edhe realisht është një person që meriton respekt, po nuk e kuptoj se pse është kaq i përfshirë në këto bisedat e brendshme të Shqipërisë kur vjen puna për zgjedhjet. Dhe po e them dhe publikisht këtë se ja kam thënë edhe personalisht. Ndërkohë që për sa i përket pyetjes, unë nuk kam nevojë të ma thotë ambasadori amerikane detyrën time. Kam shumë respekt për ambasadorin amerikane. Natyrisht ajo është në drejtën e vet të thotë atë që mendon, unë e respektoj, por kjo përgjigje nuk është për të, është për ju. Mos ma nxirrni përpara ambasadorin amerikane, ka thënë kështu, ka thënë ashtu, po ti do bësh, do bësh. Unë nuk kam nevojë të ma kujtoj detyrën time asnjë ambasador në Republikën e Shqipërisë. Të gjithë janë të respektuar, nuk ka nevojë të ma kujtoj asnjë koordinator në Parlamentin Evropian. Nuk ka nevojë të ma kujtoj askush. Unë e di shumë mirë detyrën time karshi ligjit dhe karshi popullit shqiptar. Dhe ligji është shumë i qartë, fare i qartë. Kush ka bërë në të shkuar 1, 2, 3, 5, 7, së po i numëroj, vepra penale për cilat është dënuar, duhet të mos kandidoj për një funksion publik. Madje unë e kam shtuar në atë kohë, e kam zitur që të shtohet edhe në administratën publike, jo vetëm në politikë. Ligji bazohet mbi vetë deklarimin e individëve dhe mbi kontrollin e vërtetësisë vetë deklarimit. Tani, unë nuk kam shpresë që ju do ta mësoni, se nuk doni që ta mësoni, sepse ju doni që të vazhdoni të bëni lajme me këto histori. Por, po jo, përsëris prapë se nuk di asnjë rrugë tjetër se çfarë mund të bëj unë, apo Partia Socialiste, apo çdo parti politike në raport me këtë, dhe nuk e kuptoj dot akoma në vitin 2020, se jemi 21-shin, po marë 2020-ën, pra 30 vjetë, mbasi kemi zgjedhur një sistem të përgjegjësisë individuale për para ligjit dhe të lirëve dhe drejtave të secilit, ti kërkohet partive politike dhe ti kërkohet kryetarëve të partive politike të mbajnë përgjegjësi pse njëri apo tjetri del se ka gënjur. Unë nuk e kuptoj dot të. Çfarë duhet bëj unë? Dhe çfarë duhet bëj partia politike? Cila do parti politike në Shqipëri? Si mundet një parti politike të penetroj në për zgafelat e dokumentave që bota i ka të mbyllura sepse nuk ka në Europë një ligj si ky. Bota mbas 5 vjetësh të konsideron të larë
ke bë çke bër, bota thot nuk il fatto non esiste, me që e kemi në italian kryesisht këtë problem. Il fatto non esiste. Nuk ekziston, sepse zgjedhja për të jetuar në demokraci është zgjedhja për të pasur të drejtën të gabosh pa u pushkatuar dhe për të pasur të drejtën të rehabilitohesh mbasi ke kryer dënimin. Kjo është zgjedhja që kemi bërë. Ne kemi bërë një ligj i cili e shkel të drejtë me vedije të plot të partive politike, me konsensus mes partive politike, kjo e drejtë themelore është shkelur. Dhe kjo është arsyeja pse as Partia Socialiste, as Partia Demokratike dhe as cila do të parti tjetër që ka votuar për të ligj, nuk e ka çuar në gjykatë kushtetuse. Se nuk ka gjykatë kushtetuse të planetit që këtë ligj e konsideron konform lirive dhe drejtave të njerëzit. Por nuk e kemi çuar sepse ky ka qenë kompromisi. Që kemi shumë të qartë se u bë këtu sikur jemi në malin Athos. Edhe bëjmë moral pa lidhje. Edhe kërkojmë llogari në adresat gabuara. Partia Socialiste ka qenë e para parti politike, e kam thënë 1000 herë për përsëris, që kur ka bërë listën e deputetëve, kur unë kam qenë kryetar i saj në zgjedhje para, kemi kërkuar dëshminë e penalitetit të të gjithëve. Ky është dokumenti që ndan ligjërisht për secilin nga ju çfarë raporti ke me ligjin. Dhe dëshmia e penalitetit Republikës së Shqipërisë mbas 5 vitesh që ti ke kryer dënim është e bardhë. Me këtë ligj vetë deklarimi vendos. Ti deklaron që i pastër dhe ndërkohë në moshën tënde 11 vjeçare ti ke bërë një krim. Apo 18 vjeçare, apo 23 vjeçare, apo kujtun se çfarë. Ai krim nuk është i lexueshëm nga unë dhe nga ti Aristir. Shkoni ju, bëni investigime ju, nuk ja u jep njëri. Janë në analet e policive krime të kaluarës, të gjykuara, dënimet kryera kanë mbaruar. Këtë proces nuk e bën dot partia politike. Këtë proces e bëjnë institucionet tjera. Ka që thjesht është kjo. Në momentin kur del X-i apo Y-i që ka gënyer, hikën nga puna, hikën nga detyra dhe shkon përballë me ligjin. Kjo është mënyra se si ligji zgjidh këtë çështje dhe kjo është mënyra se si duhet ta mbyllim këtë temë një herë mirë, se është turp i madh që e bëm këtë vend, sikur këtu çdo gjë ka mbrapa një pislëk. Domthonë e bëm këtë vend. Vendin ku në Itali bëhet një hetim dhe hetimi nxjerr që s'ka asnjë lidhje me Shqipërinë, përveç një dyqani rrobash dhe me paturpsinë më të madhe partia që do të vinë pushtet gjen një blerje 44.000 lek në ato dyqan rrobash për kominoshe nga një institucion dhe thot ja prova e lidhjes së Edi Ramës me mafjën. 44.000 lek kominoshe në një dyqan. Kështu e bëm ne këtë vend me kontributin tuaj të gjithëve ju dhe të gjitha medjave që për like dhe për spektakël nuk i vunë njerë një fre kësaj maskarade me Shqiprin. Dhe të gjitha këto pastaj mbliden dhe shkojnë të ata koordinatorët e Parlamentit Evropian. Që duan mish për top. Që nuk ju intereson fare ku bie Shqipria me hallet, me problemet, me sfidat, me nevojët e saj, po bëjmë politik. Bëjmë politik për punë të tyre atje. Politikë të brëndshme, dhe ndihmojnë shokët e tyre këtu. Ja kështu e bëbne. Tashti që po më kërkon mua? Ne do bëjmë të njëjtën gjë që kemi bërë asë më shumë dhe asë më pak. Dhe këtë nuk ka nevoj mua të ma thot asë ambasadori amerikane, asë ambasadori angles, asë ambasadori holandeze, asë ambasadori islandez. Unë këtë e di sepse kjo është detyra jonë. Shumë e thjesht, absolutisht nuk ka qenë kur qëllimi që të fusim në për lista njerëz që kanë pasur probleme në të shkuarën, por nuk kemi pasur informacion.
Si me ndoni ju, që në qofë se do kishim informacion, do i fusim në list që pasaj të digjonim daullet, si me ndoni? Dhe duhet t'jesh idiot që ta bësh këtë gjë. Tani unë nuk jam dhe një i mënqur i madh, ka shumë më të mënqur se unë, po deri këtu jo. Ka që thjeshësh. Dhe unë nuk di që do me thënë ata që janë djegur për para, ata unë nuk di të djegur edhe të pjekur. Unë di, ka ligj, ka dhe respekt për ligjin. Kush nuk e respekton ligjin, duhet paguaj, le tjetë kush doj. Është shumë e thjeshtë. Nuk jam përgjësia ime, ata cilët në një moment caktuar abuzojnë me detyrën, abuzojnë me funksionin, abuzojnë me ligjin, abuzojnë me të tjerët. Është përgjësi individuale, nuk ka përgjësi kolektive në këtë sistem që kemi zgjedhur. Partit politike dhe familjet, organizatat, kompanit dhe familja si familje naturale, nuk përgjigjen pse një antar i familjes iku drejtim të gabuar, por mbajnë përgjegjësi për mënyrën si reagojnë. E marrin në mbrojtje, e strehojnë në kundërshtim me ligjin, e fshehin nga duart e ligjit, apo e thonë, ik tani, shif punën tënde. Se ne nuk kemi punën aty. Bëj dënimin aty. Ka që thjesht. Arber, ti e i fundit më duket. Pyetja e parë, zoti kryeministër, që bëra për deklarimin e të ardhurave dhe pasurisë. Pa, thej që kemi 8 vjet në qeveri, në fakt nuk kemi 8 akoma, në qeveri kemi filluar punën në fund të shtatorit të vitit 2013. Nuk janë 8 akoma. Edhe kjo ka rëndësi për faktin se ditët, muajt dhe vitet tona janë të gjitha të mbushura me punë. Kështu që kur të bëhen 8 do janë bërë shumë më tepër punë se si janë bërë deri tani. Për këtë, vetëm për këtë vlen. Jo për ndonjë gjë tjetër, se normalisht referenca që bëre ti ishte 2 mandate. Për sa i përket programit, ta thash dhe ta përsëris. Programi ynë është i qartë, i hapur, i ditur publikisht. Nuk është shtethje. Merreni, shikojni, ne i kemi vendosur shtyllat, kemi vendosur piketat, vazhdojmë punojmë për të realizuar çfarë kemi thënë. Për në rastin konkret, ne do të bëjmë publike një platformë me një program pune. Jo program do ulim sigurimet shoqërore, do rrisim pensionet. Se kjo është, do me thënë, do ulim prodhimin e qumshit, do rrisim prodhimin e djathit. Dini ju si mund të realizohet kjo? Vedëm në qofë se e dyndë atë qumë është që mbetet me njëse shte. Ky është programi që në fakt fyjim fjallën program, po të quen program, do ulim sigurimet shëqërore, do rrisim pensionet, do me thënë, do ulim prodhimin e qumshit dhe do rrisim prodhimin e djathit. Ja, kjo është. Por, do tjetë një plan pune, me një vizion të Shqipërisë 2030. Sepse, dhe kjo, këtë mos e lidhim me mua, ju lutem, se nuk është e lidhur me mua, po deri në 2030 Partinë Socialiste do keni në pushtet. Që t'jeni qartë. Me ose pa mua. Kështu që, mos e lidhim me mua, mos thoni, o bobo, ky do na bëhet gogol tu, jo. Po, kur themi 2030, është vizioni Partisë Socialiste. Për 2030. Arber. Në përshëndetje, unë kam 2 pyetje në fakt. Pyetja e parë lidhet me kandidatën në Shkodër. Vetëm një ditë më parë, kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, zonja Voltana Ademi, ju akuzoi direkt duke thënë që qeveria po tregohet e pamëshirshme në Shkodër, duke mos shpallur kompetencën natyrore dhe duke mos dhënë asnjë lloj ndihme për banorët e prekur nga përmbrytjet. Ndërkohë ka dalë në media edhe një lajm që
mungesa ose mos operimi i linjës së interkoneksionit Shqipëri-Kosovë është një nga arsyet e përmbytyjeve. A qëndrojnë këto argumente? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë lidhet me fundjavën. Ju keni qenë në Korçë dhe keni deklaruar se Shqipëria do të shikojë edhe mundësinë për të... Si ishte kjo, të lutem. Si ishte kjo, mungesa e operimit të interkoneksionit Shqipëri-Kosovë është arsye për mbytjeve? Një nga arsyet, ka dalë informacioni se mungesa... Nga kush ka dalë? Nga ku ka dalë? Ka dalë në media një ditë më parë, ka qenë një shtyllë e rrëzuar në Tropoj, që tregonte se nuk funksiononte linja e interkoneksionit Shqipëri-Kosovë, ka qenë lajm i diesh në fakt, dhe kesh është detyruar të shkarkojë ujërat e hidrocentraleve sepse nuk mund ta eksportojë energjinë elektrike edhe pse ka shumë kërkesa jashtë vendit. Ka qenë tekstualisht ky informacioni. Po mirë, kush mund të ma thuash burimin, kush është burimi i kësaj Edhe një nga mediat ku foli kolegu pak më parë Aristiri, më nëse Aristiri në kemi mikë edhe mund të citojmë, e kanë zirë këtë informacion. Cila një nga mediat, kush? Se kjo është... Kjo... Gazeta Panorama, ose Aristiri për Panorama. A, Aristiri edhe këtë e bëtë më? Po pse më qarë qonë linja interkonjekcionit? Uj qonë në Kosovë? Uj me tela qonë? Apo është ajo lidhja e qumshit me djathin? Po si ku i gjeni këto më? Po ku i jeni se e çmendët të milet me këto? Oristir, ku je? Manzir. Mund të flas direkt. Ku i jeni këto mu? Po s'është, nuk ishte ekskluzivitet i Panoramës, se kishin gjitha mediat. A, do të thënë që nga marrëzi kolektive. Po mirë, lajm që qarkulloi me gjithë. Po mirë, po mirë. Për ta bërë debat me emrin e medias. Së është për ta bërë debat. Një propozim të fundit kisha unë te kjo pjesa e qumshit. Jo, më lëre, çfarë është për ta bërë debat? Si çfarë është për ta bërë debat? A kupton çfarë i thoni miletit ju? Domethënë, ju thoni mos e bëjmë debat të bisedë prandaj. I thoni atyre që ju po përmbyteni sepse ka rënë një shtyllë tensioni në Tropoj. Edhe uji po ju vjen juve. Sepse keshi nuk e çon dot ujit e shtylla. Edhe po edhe te ju. Po mimo, a e kupton se ku ka shku kjo puna? Aristir se ne dy e në randë dhe flokët dhe këtë batërdi. A e kupton ku shkoj kjo punë? A e merë veshti ku shkoj kjo punë dhe më thua pastaj ka thënë ambasadori amerikane listat pastra. Po këtu është katastrofë. Cilat listat pastra, po këtu është bërë kënetë. Kënet e pambarimt, nuk di njeriu ku të vëri këmbën se zhytet brenda. Prandaj u qaj hallin në këtyre që i lexojnë këto, unë si lexoj. Se imagjinohet të zhytem brenda, unë s'dal dot. Kjo është katastrofë. O Zot. Tani mos ndërhy se kam përgjigje për kolegun. Çfarë do thuash tu tani? Jo, çfarë kisha anë thuaj. Kisha një propozim. Propozim. Nuk jam dakord me uljen e kontributeve shoqërore. Po, a mund t'i rrisni ju në programin tuaj? Qa të bëjmë ne? Të rrisni kontributet shoqërore që duhet paguajmë ne dhe punëdhënësi për të pasur një pension më të mirë, më dinjitos edhe shërbime shoqërore dhe shëndetësore më të mira. Ne kontributet shoqërore i kemi më të ulta në rajon, që ta dish. Më të ulta në rajon. Po kemi dhe pensionet më të ulta? Jo dinjitose? Tani je i sigurt për këtë, për shumë? E ketë sigurt të? Gjysma pensioneve shkon për ilaçe, sa për informacion. Gjysma e pensioneve shkon për ilaçe? Me që se jetojmë direkt me terrenin, me njerëzit. Gjysma e pensioneve shkon për ilaçe. E ketë sigurt të shifër? A? Fare sigurt. Fare për shikon si flisni më burë. Nejse. Dakord. Që të kthejemi të Ergysi. Ergys... Jo, kush ishte që bëri? Arber, tani këtë të interkonjeksionin në shkatrove, në aprishe gjithë konjeksionin, tani nuk pëdim tani ku jemi e me këpë flasim e që po flasim. Përmbytjet qëndrojnë, apo jo? Përmbytjet qëndrojnë? Është fakt. Po, është fakt që ka një problem në zonën e Obotit. Zona e Obotit është nën nivel. Ka qënë historikisht gjithmonë problem. Dhe... Përsa i përket pastaj
koordinatores për Shkodrën, Partisë Demokratike, se këtu bë mohabet koordinatore sot, njërin Parlament Europian, tjetrin Shkodër, unë nuk kam asgjë për të thënë se është realisht të prekësh fundin e bisedës. Nuk kam asgjë për të thënë. Absolutisht. Po di që nëse bëjmë krahasimin sot me gjithë këtë rreshtje dhe me mënyrën si ka mbajtur vendi gjithë të ngarkesë rreshtjesh dhe çfarë ka ndodhur në të shkuarën me më pak rreshtje, çdo bisedë tjetër është e tepërt. Sigurisht që ne nuk kemi mbaruar punë. Kemi akoma shumë për të bërë dhe në këtë drejtim. Por ama, një gjë është e sigurt që sot niveli i cënimit të banesave, kemi pasur një problem në zonën e Durrësit, që ka pasur një cënim të një numri banesash, jo dhe për shkak të sipas konkluzioneve të fundit që kam parë, nuk janë akoma definitive, për shkak të një shkarkimi automatik të një rezervuari lartë, dhe kemi vajtur atje, kemi marrë të gjitha listat, kemi bërë regjistruar të gjitha dëmet, dhe do t'i dëmsh problemat a njerës, sepse në këtë rast, ata janë krejtësisht pafajshëm në raport me këtë. Por, nëse marrim numrin e përgjithshëm të banesave, përfshirë dhe këto, që ishte një ngjarje krejtësisht e papritur, dhe krahasojmë, po tani nga Shkodra, nga kuflet koordinatoria, janë evakuar për para disa vitesh në kohën e koordinatores në qendër, janë evakuar 10.000 familje, mërë. Të evakuar, kanë ikë në shtëpi 10.000. Si bëjmë të biseda? Nuk besoni mua, merë një shikoni kronikat e kohës në Zërin e Amerikës e në televizionet tuaja. 12-13.000 familje që ndrojë gjithë dynjaja mbi varka në bulevard me taksi, vark, realisht, duke dalë nga shtëpi me varka e duke hecur në bulevard me varka, me taksi, vark, me ditë tëra, dhe këta kanë goje flasin akoma dhe diskutojnë këta gjendjen e zakonshme edhe profkat e kësaj natyre, për nuk mund të presësh më shumë nga një parti politike që do të marrë pushtetin edhe thotë do ulim sigurimet shoqërore, do rrisim pensionet. Do ulim prodhimin e qumshit, do rrisim prodhimin e djathit. Faleminderit, të kaloni mirë edhe do të takohemi prapë javën tjetër.